Universitetin Mesdhetar i Shqipërisë udhëtimin për sot. Është me mua Elma Isufi, një nga ekselentet e këtij universiteti. Na lidh një histori shumë e bukur bashkë, do ta zbulojmë gjatë rrugës, siç do të zbulojmë gjatë rrugës të ftuarit e tjerë që do të na shoqërojnë sot për në Farke. Jemi live, ky grupim fantastik që tani po qesh. Yes, po qeshim brenda vete. Po brenda rrezatojmë nga e qeshura, sot do të bëjmë një qef shumë të madh, do të shkojmë në kanionet e Farkës. Do të shkojmë në ujëvarat e brendshme të Farkës. Përtesa karave të bëhemi pak serioz, ka zëra prej në 2 shekujt e fundit, banorët e zonës Farkës dyshojnë për një loknes të dytë, pra një ngjarje për shumë të gjatë që del her pas here. Del nga liçeni i Farkës, kështu që ne po shkojmë të gjithë bashkë, kush me një thik, kush me një piru, për të vrarë këto përbindush që po ha pulat e Farkës. Mirëmëngjes! Mirëmëngjes! Më jep një kafe të lutem. Një Doppio Express. Një karige të ulem e të fres. I them mirëmëngjes, i them mirëmëngjes, zemra më dërgoj të përshëndes. I them mirëmëngjes, i them mirëmëngjes, dhe një ditë më shumë s'dua të pres. Nuk do presim, se duhet nisim urgjent të udhëtimin me Kayak. Jeni gati? Yes. Dhe bëni gati. Qaj do t'i x'lë? A ka i tjetër? E zeza, kjo pulpa ime. Qyqja! Po ky komi mish në edha, pëse s'na i veshti këto. Mirë. Ja. Por ja 2-3 ore veshu këtë. Jo, nuk ta xhirojmë të pjesën time. Unë nuk jam gati. Cleavage. Do bëjmë me gjokë. Firmojni perfeksioni këtu, ja. Në gjatë vete si pilul. Një pilul tensioni. Jemi buz liçenit të Farkës, gati për të nisur sot të eksperiencën me Kayak. Do të na shoqëroj Komi nga Aktiv Albania. Faleminderit Komi për disponibilitetin edhe që do të jesh në ne. Edhe duhet bëj prezantimin e të gjithë miqve që janë me ne sot. Është Xhesin Polo, Klintin, Luizen, Kastron, Luizen, Valbonen dhe Elma Isufi që është në krahun tim. Do të bëjmë Kayak. Për më shumë do flasi guida jonë për sot. Përshëndetje, shpresoj që t'jeni mirë të gjithë si fillim. Atëherë, dë mirë jeni duke. Marshallah. S'pari kemi totash me këto totat. Atëherë ne do të zhvillojmë një vozitje në liçen rreth 2 orë, ku do të shikojmë biodiversitetin, sipërfaqen e liçenit. Vetëm 2 orë. Vetëm 2 orë ose 1 orë. Jo, 3 orë. Ne kemi muhabet aty, si të takojmë për binçi. Kështu që do t'ju jap disa instruksione para se të fillojmë. Atëherë Kajaku është i përber nga 2 vende. Ose nga 3. Ose nga 3. Por që ne do futemi nga 2. Varet nga pesha i bie. Varet edhe nga Kajaku. Varet nga pesha? Gjithsesi. Dua një me këtë. Dhe Kajaku funksionon i tillë. Vetë struktura është e ndërtuar që të fusi ujë brenda për të mbajtur peshën në ajër. Dhe atëherë janë 2 lopata. Dikush duhet të japi lopatës në krahun e djathtë dhe dikush në krahun e majt. Pra nëse ju dëshironi që të shkoni djathtas, duhet t'jepni lopatës të dy në një kohë në krahun e majt. Dhe gjithashtu nëse doni të kaloni në anën e majt, duhet t'jepni djathtas të dy. Shumë e rëndësishme është duhet të koordinoheni të gjithë në të njëjtën kohë. Do të ktheve majtas, do t'i japësh djathtas. Do t'i japësh djathtas, po është e kundërt. Majtas. Është makina e ndjetër, eksakt. Nëse dikush mund të bjerë në ujë,
nuk duhet të shqetësoheni fare. Vetmja gjë që duhet të bëni është të rini në vend. Unë demonstroj me Eraldon. Hajde pak Je Eraldon. sigur? No! Hajde, Eraldo. Hajde. Duhet lagë. Bravo, bravo! Një vajtë Po, do vini drejt kajakut, ullu poshtë. Ejte, lana, futi në rrugë. Theo nga kajaku me kurist, duhet të vini në kurist të kajakut, dhe thjesht personi që është lart. Oh my god, që ka shumë. Je shumë Që i ka rëndë. shumë e mundim. Ujtë ndihmon, prandaj, that's why. Kështu që thjesht duhet të rini në këtë pozicion dhe do t'ju ngre unë ose dikush. Sa qef, do me thënë, sa qef. Shumë fani, tani çojsh dot apo? Po, qojmë. Koordinoni lëvizje njëri me tjetrin. Po, Ilma, pse ma ti ko pranë shpiti se ti s'ke gjë? Mbaj, s'ka problem, jo, vetëm mbaj këtu, edhe përpiqu të na rrinosh të gjithëve. Po. Po japun me, po jo me. Po mi jetë kara tjetër. Jo, po japë. Hajde. Tani, po jap drejt, po. Jo, më sa me pla. Do me thënë që të jesh në vark, sa që më falë, në kano, me Erald, me kajak. Ka shumë më ka lodhur ky Erald Orexha, që nuk i jep në të njëjtin ritëm kësaj të shkrete lopate, sa nuk di çfarë të them. Urdhro, shikojmë. Kemi bërë kolotumba, si bie, ashtu si ka e Xhesin ka kolotumba, një që kur kemi nisur dhe që kur kemi ardhur, një herë drejt nuk pa ecim. Kështu që Eraldo është një djathtas, një majtas, 1, 2, 3 në të njëjtën kohë, 1, 2, 3 në të njëjtën kohë. A mundesh ta bësh të lutem? Gati! Hajde. Opa. Daluni pari. Nuk është sport i thjeshtë, ta dini. Ore më nuk u del më tani kjo kapell. Shapka. Po të që ka lizit, se po dalim ne. Zesa. Do të flasim tani për gjëra të bukura, kemi bërë kajakun, jemi kënaqur, ne treshja e të njëjtit kajak, do flasim tani për Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë, nga ku Elma vjen. Unë jam shumë i lumtur që Elma, si studente e ekselencës, është njëkohësisht mbajtësja e bursës në vend të Adelës, një projekti që unë nisa me shumë dashuri, edhe që do ta vazhdojmë në bashkëpunim me Universitetin Mesdhetar të Tiranës. Po jam gëzuar pafund Elma që ka marrë vesh që e pjesë e senatit. Si është kjo jeta studentore në Universitetin Mesdhetar? Është tepër aktive faktikisht, ne kemi bërë shumë programe gjatë vitit, për pjesën e parë normalisht e pjesa e dytë unë ndërprej për shkak të situatës që gjithë e di. Kemi takime të rregullta ku flasim për aktivitete që mund të zhvillojmë atje, por edhe për problematikat që kanë studentët në universitetin tonë, në lidhje me mësimdhënien, me njëri tjetrin, që vetë jetës studentore përmban. Elma, ti je një studente e shkëlqyer, siç më tha Eraldo, edhe unë të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Sigurisht. Sa mirë që universitetet kanë filluar të zgjerohen edhe në aktivitete që kanë të bëjnë natyrë, sepse ajo që më ka bërë përshtypje dhe që në fakt më shqetëson shpeshherë rinia e sotme është që
janë lidhur mbas kompjuterit, mbas telefonit, mbas rrjetit social dhe kanë haruar natyrën, e kanë haruar të jetojnë atë që në fakt s'mund të harrojnë kur, se është pjesë e të qenurit njerit. Pra sa bukur që në këtë universitet pas ka edhe aktivitete tjera fizike që ju përfshin. Sa mirë. Ti Elma studion për? Për marrëdhënie ndërkombëtare. Do bësh diplomate, e ke vendosur, nuk do e ndryshosh. Universiteti Mesdhetarit i Shqipërisë, jo i Tiranës, se e bëjmë këtë gabimin, ka 3 fakultete dhe 35 programe studimi, bachelor dhe master së bashku. Di që gjithashtu së fundi janë shtuar dhe 2 programe profesionale për teknologjinë e informacionit dhe për aplikimin informatik. Jo, se po e mendoja si një variant për djalin, si një variant që çoja Denis. Është një variant shumë i mirë. Universiteti Mesdhetar është përfshirë në programe Erasmusi, ka shkëmbime studentësh me universitete të tjera në botë, kështu që është mendoj një mundësi shumë e mirë për shkollimin e të rinjve. Atëherë kur deni të bëhet në universitet duhet të konsiderojmë Universitetin Mesdhetar. Jam shumë dakord. Okej, faleminderit. Faleminderit shumë. Do bëjmë gëzuar për këtë ditën sot. Faleminderit shumë që më bashkuar. Në Farke bëm kajak. Rofshë Raldo që na mblodhe. Knaqa shumë e ju. Alona gëzove. Ula X Tirana ishte sot në Farke, bëm kajak, bëm qejf. Jo qejf kemi bërë. Po nga 2 thashë theme të pasone. Na pas skenave. Edhe një drek të shkëlqyer, Një drek fantastik. në lavatoria këtu në Farke. E konsumuam, kështu që tani do këndojmë. Gjithmonë e nisim dhe e mbyllim me muzikë. Edhe ku më mirë se këtu poshtë Ullirit, do t'i këndojmë? Ullirit. Do ta përshtasim. Jo, ku më bukur Ky është versioni ti këndojmë domates. Do ta përshtasim një këngë për Si ishte Ullirin. ajo? Po. Si ishte? Në një deg ulliri moj Të ndala unë ty, lulet e domates moj të vinin në sy. E ngrije kokën lartë të moj, se më do gjimali. Vinte gusha jote moj. Arom Giorgio Armani. Gëzuar.